Ka nisur konferenca e përbashkët për operacionin antidrog mes Italisë dhe Shqipërisë. I pranishëm kreu i SPAK-ut Altin Dumani dhe kryeprokurori i Barit Roberto Rossi, drejtori antimafias italiane General Michele Carbone dhe përfaqësuesi për Eurojust për Italinë Gianluca Forlani. Dumani deklaroi se është goditur një prej grupeve kriminale më të fuqishme në Shqipëri. Në konferencën për mediat, kreu i SPAK-ut u shpreh se ka dyshime të forta se ky grup kriminal ishte i përfshirë në trafikun ndërkombëtar të drogave të forta dhe në pastrimin e parave. Ai gjithashtu shprehu falënderime për autoritetet italiane si dhe Eurojust dhe Europol. Është arritur të jepet një goditje e fuqishme e një prej grupeve kriminale më të fuqishme në Shqipëri, për të cilin ka dyshime të forta se ishte i përfshirë në trafikun ndërkombëtar të drogave të forta dhe në pastrimin e parave. Ky operacion i mbështetur nga hetimet e thelluara dhe shkëmbime efektive informacioni ndërinstitucional është dëshmi e asaj që mund të arrihet kur institucionet e drejtësisë dhe strukturat e zbatimit të ligjit bashkëpunojnë me profesionalizëm dhe besim. Shpreh mirënjohjen për prokurorët e SPAK-ut, hetuesit e BKH-s, policinë e shtetit dhe partnerët italian, që sot ndodhen mes nesh dhe kanë dhënë kontribut të jashtëzakonshëm. Falënderim për Eurojust dhe Europol për mbështetjen e dhënë gjatë hetimeve të kryera, u shpreh ndër të tjera kreu i SPAK-ut Altin Dumani.